Gjykimi për lëndën trajektoria është shtyrë për më 18 jetor të këti viti, pasi gjykata nuk kishte kushte për filmimin audiovizuel të seancës. Mbrojtja e Nikola Gruevskit, Vladimir Peshevski dhe Mile Janakievskit deshi që ky rast të dokumentohet në mënyrë që të kenë argumente dhe prova nëse diçka nxirret prej konteksti. Gjykimi i sotëm u anulua pasi gjykata nuk i ka siguruar kushtet që janë paraqitur në ligjin për procedurë penale. Ato kushte parashikojnë çdo gjykim të ketë incizime video tonike ose vetëm tonike. Ky është kusht që do e mos duhet të zbatohet. Nëse nuk kanë kushte gjykatat, le ta ndryshojnë ligjin. Ish-kryeministri Nikola Gruevski u tha gazetarëve se ai është akuzuar për diçka që ka bërë edhe qeveria e LSDM-s dikur. Kishim një rast kur qeveria e LSDM-s gjatë ndërtimit të një hidrocentrali kishte marrë kredi nga Kina dhe me këtë kredi ka ndërtuar hidrocentralin. Edhe tani po e bëjmë të njëjtën. Ne jemi akuzuar për diçka që e kanë bërë edhe ata. Ne kemi bërë gjithçka në pajtueshmëri me ligjin dhe kuvendi kishte qasje deri tek të gjitha këto. Për ndërtimin e autostradës kishte votuar edhe LSDM. Në këtë lëndë, zyrtarët e lartë të VMRO-DPM-nisë dyshohen se gjatë viteve 2012-2013 kanë bërë procedur të paligjshme për ndërtimin e akseve rrugore Miladinos-Shtip dhe Kërçov-Vohër dhe i kanë shkaktuar buxhetit dëm prej më shumë se 155 milion euro. Ish-kryeministri Nikola Gruevski ngarkohet me veprën e mitmarrjes për të ndikuar në diçka të paligjshme, ndërsa ish-zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Vladimir Peshevski, ish-ministri i transportit Mile Janakievski dhe ish drejtori i Agjencisë për Rrugë Shtetërore Lupqo Georgievski për kesh përdorim të detyrës. Nikola Gruevski duhet të paraqitet edhe nesër në gjykat për rastin dhuna në komunën Qendër.